ashtu si që edhe disa nga mediat kanë pas shansin me shkuatje, me dëshmu edhe përmes kamerave t'juja, se bëhet fjalë për kidnapim. Do të të spjegoj edhe kryeministri, faktet janë të qarta, ata kanë qenë thellë në territorin e Republikës së Kosovës. Njësi antiterror, forenzika, krimit e rënda, prokuroria shtetit janë duke zhvillu hetime intenzive të detajuara mbi të gjitha faktet e gjetura në teren, por edhe informatat që vine përmes kanalve tjera. Dëshmit janë të mjaftueshme, se ka qenë një operacion mirë i organizuar, po thuj se masiv i këtyre njësive speciale. Mund të them lirisht se në zonat kufitare, cili do shtet mund të ndërmarë hapa të këtil në kundër shtetit tjetër, nuk është diçka e paritshme, nuk është diçka që fatkesisht prej servis mund të na befasoj, por për vende demokratike është absolutisht e papranueshme. Do thotë kemi të bëjmë me dy vende, me dy situata të ndryshme. Prandaj edhe nuk dim se ku policët tanë janë duke mbajtur. Serbia qartazi është një vend jo demokratik dhe nuk brengoset fort as për lirit dhe të drejtat e të burgosurve, as për familjarët e tyre, e nuk brengoset as për fshinësit mirë apo deeskalim të situatës aktuale. Gjitha këto informata janë duke u ndarë në vazhdimësi me partnerët tonë. Ne edhe kur isha aty, kishte pjestar të këforit, të cilët po ashtu hetonin rastin. Mund të them që përsa i takon terenit, të dhonat për në përfuzën. Por presim deklarim zyrtar të tyre. Pa tjetër, pa tjetër, prandaj thash, pa tjetër gjurëmët të regojnë se kjo ka qenë një aksion i një këtyre dy njësive speciale me numër shumët madhë se sa që ju keni parë apo se sa që pjestarët e policisë tonë kanë qenë. Pyetje për ministrin, Lirta Dalloshi të Vëklan. Sa është e sigurt zona kufitare duke ditur që ka tension në veri, dhe vetë thatë që nuk mund të jemi të befasuar nga veprimet të tilla të Serbisë. Sa është e sigurt zona kufitare duke e ditë që, po thoni, është 1 kilometër që kanë hyrë brenda territorit të Kosovës të hynë në mënyrë aq të organizuar, kuptohet, duke mos dashur të gjykoj tre policët sepse nuk kanë mundur të rezistojnë. Është normali ajo, për sa është e sigurt, do thotë, sa keni bërë paraprakisht përpjekje që të keni të sigurt zonën kufitare, e para dhe e dyta, si është gjendja shëndetësore, a keni marrë informacione, si është gjendja shëndetësore policëve, a keni kontakte në cilat burgje ndodhen? Për pyetjen e dytë tashmë kryeministri u përgjigj, për sa i takon pyetjes të parë, ne deklaruam se gatishmëria në radhët e policisë është të rritë, duhet të jemi të qartë se ekziston një vijë jashtëzakonisht e gjatë që ndanë dy shtetet, ne po bëjmë maksimumin që me kapacitetet që kemi të sigurojmë që via kufitare është e paprekur, mos të harojmë që përgjithsi për këtë vijë kufitare dhe si pas deklaratë aftyre është mbi të gjitha e këforit, nga cilës presim të dalin publikisht me qëndrimin e tyre lidhur me atë se çfarë ka ndodhur, por sidomos pas këtij rasti, gatishmëria e policisë është në nivel shumë të lartë. Unë besoj se do të jenë të gatshëm të përgjigjen çfarë do sfide dhe po punojmë që këto sfida apo rreziqet të minimizojmë.